Kandidatja e koalicionit Bashk Fitojmë në Bashkim Prenjas denoncoi skandalin e dëmtimit të një aksi rrugor nga rrjeti ujësjellësit në këtë bashki. Sipas Suzana Topit, kontrata që ujësjellësi kishte me firmën zbatuese të projektit, parashikonte që rruga të rikthehej në gjendjen e mëparshme, por sipas saj, kjo gjë nuk ka ndodhur. Ky investim është marrë në dorëzim nga Bashkia Prenjas, është likuiduar edhe 5% i fondit rezerv, fondit të garancisë dhënë nga Bashkia Prenjas. Por gjendja e rrugëve, siç e shihni, është katastrofë në të gjithë qytetin, rrjetet e asfaltit apo dhe të pllakave janë çarë, janë dëmtuar dhe nuk është kthyer në gjendjen e parshme. Pikërisht është këtu shkelja që është bërë nga kryebashkiaku, nga Bashkia Prenjas. Suzana Topi shprehe se në të gjithë qytetin e Prenjasit shumë rrugë janë lënë në gjendje të dëmtuar pas punimeve që janë kryer nga rrjeti ujësjellësit, ndërsa bashkia e këtij qyteti nuk jep asnjë përgjigje se ku do të gjenden paratë për rikonstruksionin e këtyre rrugëve, detyrë të cilën e kanë pasur firmat që kanë kryer punimet e rrjetit ujësjellës.